Dhe jo? Bërcolet. Bërcolet. Apo. E thoi në vica. Vica. E në kona tre bashk. Bërcolet. E në kona tre bashk. O konë në banes, shumë e malë o konë. Sërëzërt. O konë, unë jenë shqiptari. Kjo gjermoni. Kjo është. Amerikani. Amerikani. Edhe, unë në konë i vletë në shkollë. Edhe u kom pa shohë që tonë, u kom në bedin. Edhe kom i letë në shkallë, kom shohënë. Ka i Gjermoni letë në shkallë, ka shohë Gjermoni. Ka i Amerikoni letë në shkallë, dhe Amerikoni ka shohë. A? Së kuptuva. Amerikoni ka i letë në shkallë, u kom fori u kom pa shohë, nuk kom. Nuk u zëme shohë që bedin. Me fjollë dyta. Mu nuk kom i vëdhejt në shko, para se mi vëdhejt në shko. Do më thonë tretë pas në shko? Po. Do pas në hup lojen? Po dhe. Nice. Po tjerit ku janë? Do janë ne, dok ne. Tri janë ne, dy. Do bëhet dosh. Rëntina... Se po është ku ke. Kallë dzeve në vitë, u barë, kallë dzeve në vitë. Su dives më kujtohet dhe një që kështu në. A dhe në vitë, rinezi. Ne bërë që lejt, atë ndi. Su dhe ku... Biondina studion jashtë. Që mi thonë jashtë dhe që... A, jo, jo, s'ke kjo, ne. Biondina pëse... Hindet, ja. Pëse Biondina... Pëse Biondina i ka fillu të qoto. Po, dhe që mi thonë jashtë dhe ku... Pëse ku studion jashtë. Ku studion jashtë. Pëse ko... Pëse ko Biondina fillu të qoto. Pëse ko me në të shkurta. Tjetra... Pse Biondina e merë derën e kjerit në plash? Në pesh? Në plash? Blash, blash! Derën e kjerit, pse merë Biondina në plash? A? A? Po dy unë shkrejt. A dhe ti? Pse... Dolën... Këtë, kom... Dërë me ullë, apo... A përshkëve? Që kur t'i vjene në nëzete, gjellë gjomën. Kur t'i vjene në nëzete, gjellë gjomën. Kom di dhe vicat fort, kom di vërçeletat mire, kom di, po kom arru, shumë kom arru. I në konë në atëra bashkë, to hecë, në malë. Këta hec, pësë është interesant kjo e në kona 3. Hajde, unë që nuk i... Këmë kona 3 vesh, shumë zë është ma interesant, kur të kalzojsh se i në 3... A, mësë me kalzojsh 2 vetë a 3? Po, që shosh është të kalzojsh shumë? Me 2 vetë është kjo, Allah. Po, anë e të ju në kona 2 vetë. Hajde. Përpër me këta ma me ty, me kome po, me cilë më dojnë? Uaj, të ju në kona 2 vetë, mëse boj e në kona. Hajde. Fasulje. Po, bu. Kushe ka morë, tja onë? Groshën. Po. Hajde më në falë. Tja onë? Ti. Hajde, okej. Këna njësa dhe pak, këna njësa dhe një pak. O, ko një ljumë, kushe ka ratë, tja onë? Onë. Okej. Këna njësa dhe pak, këna njësa dhe pak, kushe ka ratë bënurë, tja onë? Bunore. Ti. Pse une? Sepse... Kam nga grosh shumë dhe kërëm bërëm. Ja, ja. Ja, ma. Ti, a? Ti pëllua? Se di pëse... Hajt, a pëllu ti? Në qa? Thuj ti. Jo. Pse? Ta ka të dhe vizën, farë që... Pa jo, ma jo, ti. Sharrova, farë. Sharrova. Dere këtu. Sharrova të i këtu. Ashtë në shka qërë, në farë, në bacaleta këndi, po. Sharrova të i këtu. Pse sharrova të, a? Qështu, valaj. Aha, që shjeti. A kundrat e zeza, që rapat me legza, që rapat me vegza, themra jeshëll.
Ik mërë në dyrberi, në ka botele del. Sarile, në në të gëve, sarile. Përënd. Urno? Me Marija, shi e salonin. Këto në? Në shkëtim të alev, vëllë. Alibet. I kam du funo personali, pa? A du këthejna? I të falë atë gjithë atë ndihë. Si t'i shasim, si t'i shasim, i të falë kërkujnë e që. A, sarile, në, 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 në,